Blero i bën një super dhuratë të dashurës për Shën Valentin. Ky Shën Valentin duket të ketë qenë shumë special për të dashurën e Bleros. Artisti i ka bërë asaj një dhuratë një urë me diamant nga shtëpia luksoze e modës. Këtë e ka bërë të ditur vetë Blero, duke ndarë edhe një foto të urës së kushtueshme. Urë me diamant të vërtetë për diamantin tim, e ka përshkruar ai postimin e tij në Instagram. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.